Këto janë pamjet e lagjes numër 2, e cila ndodhet vetëm 1 km larg zyrave të Bashkisë së Tiranës. Banorët e zonës shprehën shqetësimet e tyre tek stafi i kandidatit për Bashkinë e Tiranës Belind Kolliçi. Rruga kështu ka qenë këtu, nuk është shtruar ndonjëherë. Ka vite që nuk është shtruar. Do të thonë shkruar sa për të kaluar radha. Ktu është si në katun, ku bie shi balta deri në gjuhë. Si mi ne si gjithë tjerë, pse gjitha ne burgullohet dhe i lagja ja nuk rregullohet? Bë 30 vjet që në këtë lagje nuk vjet dorë. Jam bërë vetëm punë private, nga gjitha anë, do më thëmë, kur i fëmë. Ata thonë se taksat i paguajnë regullisht, por shërbim nuk marin. Edhe në japin votat e gjithë detyrimi lekët na i marin, jo për ujtëpishëm, jo për ujtjetër, jo për pastrim gjelbrim. Vinë ka jeri, shofim ato njerëzit që pastrojnë, po që të pastrojshtu? Shifën si i ke makina. Ka problem vetëm që zvijet dorë. Jo po ka shumë shpenzime, jo po spagujmë se një pjesë është private, një pjesë është private, ku di unë që është private?